Në fakt, kishte javë të tëra që vllaznia kishte dal nga objektivi fitimit të titullit kampion. Më së shumti ishte barazimi 0-0 në transfertën e Kuksit, ku diferenca me Tiranën kryesuese shkoi në minus 11 pikë. Por ajo që vendosi përfundimisht është humbja pësuar për javën e 30 të superiores në shtëpi me ekipin kryesues Tirana. Edhe ndonjë mundësi matematikore që ekzistonte për para ndeshjes, humbja me rezultatin 0-1 pas ditën e së shtunës në stadiumin Loro Boriçi mbylli çdo ëndër që ekzistonte në këtë drejtim, pasi tashmë diferenca me Tiranën kryesuese ka shkuar në minus 14 pikë. Ndërshkimi vllaznis këtë javë erdhi nga një gol i vetëm i shënuar nga Hasani për Bardhë Blut në fundin e pjesës së parë. Goli cili me gjithë përpjekjet e shumta të kuqe bluve, sidomos në pjesën e dytë, qëndroi në fuqi deri në mbyllje të gjithë ndeshjes, duke fiksuar rezultatin 0-1 për Tiranën. Pravo, hoću čestitat Tiranu na osvojeni 3 boda. Së pari i uroj fitorin e 3 pikëve Tiranës. Sa i takon ndeshjes, kjo ka qenë një ndeshje shumë kërkuese. E kemi parë edhe vetë që nga një gabimi ynë i vetëm, na kanë shënuar gol. Për këtë arsye futbolli është interesant. Në pjesën e dytë kemi luajtur krejtësisht ndryshe. Krijuam shanse, ato u mbrojtën totalisht. Pra, i kemi shtyr pothuajse në pjesën e dytë, krijuam shumë shanse, por topi nuk përfundoi në rrjet. E portieri ynë nuk kishte punë gjatë kësaj periudhe. Por në fund të fundit nuk ke çfarë të bësh. Urimet më të mira kundërshtarve. Çdo ndeshje ka ritmin e vet. Normalisht ka qenë gjithçka mirë kundër Erzenit, edhe sot pjesa e dytë ishte e tillë. Por çfarë të themi, kështu janë ndeshjet edhe futbolli. Një shans i kundërshtarit në pozitë të mirë mund të zgjidhë ndeshjen dhe kampionatin. Nuk na mbetet tjetër veç të përgatitemi. Për 3 ditë kemi ndeshjen e Rallës për kupën. Duhet të pushojmë shumë dhe të përgatitemi për ndeshjet që kemi deri në fund. Pati vetë fitore rëndësishme në këtë fazë ku është kampionati dhe brada kundërshtari që realisht ka cilësi, ne jemi të kënaqë me këtë fitore, sepse jemi atë në vazhdën e ndeshjeve të mira, pra vërbojnë 6 ndeshje që kemi 5 fitore një barazim. Êshtë vula titullit kampion kjo fitore? Ja, ja, nuk mendoj, janë dhe 6 javë tjera, janë 18 pikë në loj, kështu që ne duhet kemi fokusin tek ndeshje almë, si të mos kjo e kupës të mërkurën, të rekuperojmë energjit, po kurse si nuk mund të themi që është shumë dhe me thanse. Êshtë rëndësishme, por jo përcaktuese. Që nga dita e sotme, Kuqe Blut ka nisur përgatitjet për ndeshjen e parë gjysmëfinale të Kupës së Shqipërisë, që do ta luajnë të mërkurën në Loro Boriçi, duke nisur nga ora 18:00.